Deri tash, Federata Futbol dhe ka pas që ka qenë kogja shumë e sukses me kjo pun, ma shumë të për futbolista, na kemi pas edhe kemi investigu e kemi gjithë rastin me forme shumë futbolista, sa ne kemi po edhe me ekspert që për cilin nivelin e gritjes, e kam pas që ka pas sukses edhe në qatë drejtim. Qa ka pas qatë drejtim? Për faktin që futbolistat kanë qenë shumë matë sigurët në gjojë. Sepse e kanë ditë që lakë koftë edhe nëse lëndohet, e ka sigurin që më nëshërohet, pra ndaj ka qenë, me nëjë unë që ka qenë ngritje, ju e dini ma mirë si në për klube, në përset se në klube edhe një stabilitet, pikrish për situ. Nuk është një punë, ku më ditë sa e madhe, po është të rancishme për futbolista. Ndo është për klube nuk është shumë, po vetëm vitin e galumë, diku 159.414 euro ka kushtu shpenzimet e futbolistave të cilët kanë marë shërbim të mjekut për këtë rast. Përsa Federatës Futbolit në vit, dikun rrëdhë 220.000-220.000 euro në kushtan një vit, që i pagujmë, dhe me thonë, kompanisë për këtë për të qashtë. Pra na prapë do të vazhdojmë, kjo është një vit cime dhe për klubë, sigurisht, sepse përveç që mjetët e financiare nuk e keni atë dertin, dhe me thonë, se që kanë ndodhë, përveç që të lenë kesë dhe askush që ja dëshiron asë një futbolist i lëndimin, asë ma shumë jo që ju vje këtë për informacioni, po gjithësësi është një siguria dhe një pjesë jashtëzakonisht të rëndësishme që jo për klubet nështë është pak e kushtushme, po në këtë drejtën federatës, po ja vlendo. Për asë mjetë e sa në idhomë që ato 200 e sa mi, menoj që ja ka vlejtë, kjo edhe është një urbëboni hapi mirë. Edhe automatikisht vazhdani me një të tërë me kontratat e reja, pa nuk kemi asë një ditë shkëputje. Pagesat të këtë mund gjitha me regull, listat e spitalet, kërë kemi mrena kontratat, komunimi, kërë gjitha trajtime. Sigurimi shëndetësorë është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sidomos për klubet, po ashtu edhe për futbolistët. Tek futbolistët e ndjejnë një siguri më të madhe në rastet e lëndimit që nuk do të ngelen vetëm, ndërsa tek klubet është me rëndësi mbulishmëria kostos financiare prej lëndimeve të secilit futbollist. Ne në edicionin e kaluar kemi patur një futbollist i cili ka kaputur ligamentet e gjurit, më pastaj ka vazhduar me fazën rehabilituese të këtij lëndimi i cili ne ka patur dhe koston totale e ka hequr kompania Sigal ashtu sipas marrëveshjes. Ne kemi arritur ta shfrytëzojmë në disa raste sigurimin shëndetësor dhe kjo ka qenë mjaft profitabile dhe mjaft fitimprurse në aspektin financiar të klubit, sepse klubi është liruar nga një kosto për cilën ne në edicionet e kaluar është dashur ta ndajmë veç mas prej buxhetit cilën e kemi planifikuar për pjesët sportive. Nga përvojat e edicionet e kaluar mund them që ne si klub jemi jashtëzakonisht të kënaqur edhe me procedurat e rimbursimit edhe me procedurat e aplikimit, kështu që çdo gjë që ka qenë rregull, e them edhe një herë që është njëri nga projektet më të mira për klubet kosovare në këto vitet e fundit. Neve si klub i Llapit na kanë ndihmuar mjaft shumë edhe vitin e kaluar. Kena pas disa raste, do raste kena pas edhe më ekstreme që kanë ndodhur me operim,
edhe procedurat e rimbursimit kanë shkuar shumë shpejt edhe jemi mjaft kënaqur.